Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. U përfol për ndarje, ja si reagoi Big Basta kur në fermë u vendos kënga e Vesës. Hyrja e Big Bastës në ferma VIP ka shkaktuar një valë spekulimesh në rrjet. Përshëndetja e tij gjatë prezantimit të parë ishte vetëm për të birin, duke mos përmendur as pak partnerin e tij, këngëtaren e njohur Vesa Luma. Kjo ka bërë që fansat aludojnë për një krizë apo ndarje mes çiftit. Në mes të gjithë këtyre thashethemeve, produksioni ka vendosur në sfond një nga këngët e Vesës dhe Big Basta nuk është parë i distancuar nga muzika e saj. Përkundrazi, ai e ka shijuar këngën bashkë me fermerët e tjerë, duke mos lënë vend për interpretime të mëtejshme mbi një përçarje mes tyre. Megjithatë, ajo që ra në sy është se reperi përsëri nuk e përmendi Vesën, duke dërguar puthje vetëm për djalin e tyre. Ky detaj ka nxitur edhe më shumë kuriozitetin e publikut mbi statusin aktual të marrëdhënies së çiftit.